Vetingu i gjyqtarëve dhe prokurorëve do të vazhdojë të realizohet nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit dhe Komisioneri Publik. Partia Demokratike i ka dhënë votat Partisë Socialiste për ndryshimin e kushtetutës, duke u lënë të dy institucioneve të reja të drejtësisë edhe 3 vite afat. Vendimi është marrë në mbledhjen e grupit parlamentar të zhvilluar pak para nisjes së seancës. Lulzim Basha për mediet shpreh se në këtë formë ka më shumë garanci për vazhdimin e reformës. KLG-ja dhe KLP-ja janë të kapura nga Partia Socialiste Shqipërisë. Të paktën në rastin e vetingut sipas komisioneve, ndonse edhe aty ndodhen pinjoll qeveritar, ka një monitorim ndërkombëtar, ka të paktën dy anëtar, njëri tashmë i pezolluar, tjetri para drejtësisë, ka një garanci më shumë. Duket se negociatat janë zhvilluar deri në momentet e fundit, e për këtë Basha ka marrë garanci për reformën territoriale dhe atë zgjedhore. Me sot, me ndihmën e partnerëve euroatlantik, dhe duhet të falenderoj Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Europian, ambasadorët Kim dhe Soreka në veçanti, reforma territoriale është një aspirat e çdo shqiptari. Reforma zgjedhore në mënyrë që vendi të kthehet legitimiteti dhe demokracia. Debati për mandatin e dy organeve të vetingut nisi me diskutimin e buxhetit të tyre, ku opozita e kërkoi që fondet nga muaji qershor më tej t'i kalonin Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë.